Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, reymi lavdadır ve kimet Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem. Ne hocalarat, gjerë kur flasim për umetin islam dhe problemet që i ka umeti islam, shpesher nuk japim edhe ndoshta zgjidhje konkrete apo rekomandime të drejt për së drejta se si të kontribuim na për ndryshimin e gjendjes, për shërimin e smundjeve dhe zgjidhjen e problemeve. Ande sot, dua të jem në këtë rast të jap një këshill konkrete praktike. Umeti islam dhe si ne të luajmë secili prej nesh rolin e vet në zgjimin e umetit islam, në zgjidhjen e problemeve të umetit islam dhe në shërimin e smundjeve që e kanë godit umetin islam. Këtë na jemi të vetëdijshëm se janë duke ndodhë ndryshime shumë të mëdhaja në nivel individual, atë shoqëror dhe atë të pushteteve muslimane në botë. Dhe normalisht kjo ndryshim nuk është i tash për tashëm, i mënjëhershëm, është një lloj akumulimi i problemeve që dekada me radhë, mandje dhe shekuj me radhë. Kurani dhe Sunneti kanë dhënë sqarime të shumta dhe përshkrime të shkaqeve që kanë sjellë këtë situatë. Do thotë në cilën gjendemi ne. Dhe nëse ne orvatemi ta tekalojmë këtë situatë, padyshim se nuk kemi të drejtë të kërkojmë zgjidhje jashtë Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Shifne, çka thot Omer radhiyallahu anhu. Do thotë halife i muslimanëve, shoku i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, njeriu gjenial që ka pasur umeti Islam, thot ai sallallahu alajhi radhiyallahu anhu, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Ne jemi një popull që Allahu dhe Jalal na ka ngrit me Islam, na ka bërë krenar me Islam. Fa mahma btaghina al-izzah bighayriha adallana Allah. Dhe çdo që kena me kërkuar na zgjidhje dhe krenari jashtë Islamit, neve ka me na poshtë Allahu subhanahu wa taala. Andaj me thon shkurt e shqip që themi na, nuk ka mundësi na më ungrit përsëri përveçse duke ju kthy Kur'anit fisnik dhe asaj që thot brenda vetes dhe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse na e shpjegojmë Kur'anin dhe kuptojmë se do thot ngritja jon dhe rikthimi jon është i ndërlidhur ngushtë me kontributin ton për të ju rikthy vet fes. Allahu xhala në surën Muhammed çka thot: Ja ju alladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. O ju besimtar, nëse ju e ndihmoni Allahun, Allah nuk ka nevojë për ndihmë fizike. Nëse ne e ndihmojmë fen Allahut, dhe kjo është komenti i të gjithë komentatorëve të Kur'anit, Allahu ka më ju ndihmu juve dhe ka më ju forcu juve kamt. Kusht për të ardhur ndihmë Allahut është na të kthehemi fes Allahut. Ne ta zbatojmë fen Allahut dhe xhelal. Në surën Ali Imran ajeti 126 ka thotë Allahu dhe xhelal: "Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim." Fitoria vjen vetëm nga Allahu i cili është krenar dhe i urtë. Shifne, fitoria vetëm nga Allahu i cili është krenar, e ka fuqin, e ka pushtetin, dhe andaj e ka krenarin, dhe ne mund të fitojmë atë krenarin nëse ne i përmbahemi udhëzimeve të tija, dhe është hakim, është i urt, a i ndihmën e vetë, fitorën e vetë, triumfin, na jep atëherë kur a i e gjykon se është ma e sakt, se është ma e drejt, edhe është ma meritore. Në surën Muhammed gjithashtu, a i të katët, Allahu dhe gjela thotë, dhalika walau yasha'u Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Sikur donte Allahu do jepte fitoren, mirë po Allahu dhe xhelal ju sprovon juve njërin me tjetrin për të nxjerrë shesh sinqeritetin atë që kemi brenda nesh. Andaj Allahu i madhëshëm na sprovon gjithve, rasti i Palestinës, rasti i Sirisë, rasti i Irakut, rasti i Afganistanit janë sprova jo vetëm për ata muslimanë kur ka ndodhur këto probleme, janë sprova edhe për ne muslimanët e tjerë. Edhe kështu na nxjerrim shesh të vërteta që kemi brenda nesh, besimin e sinqert, devotshmërinë ton, realitetin e fetarisë ton, na del maska, na del makijazhi, na del dyftyrësia, na del munafikëlloku, na del dashuria ndaj pushtetit, pasurisë, dunjas, famës e kështu me radhë. Andaj Allahu dhe xhelal çka thot në surën et-Taube ajeti 38 dhe 39,
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة وما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم الله عذاب يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير أوي بسيمتار شكني كوريو ثوت يو دلني دلني نروك زوتت برت لفتو يو رندوهن ان توك نجيتني بر توك نجيتني بر دنيا بر شتبي بر مال بر فاميليا بر اولاد أرضيتو بالحياة الدنيا من الآخرة أيني تكناتشور يو ميتن اكسا الدنيا dhe për këtë knatësi e shit një jetën akiretit, dijeni se knatësia e jetës e dunjas, kashi akiretit është një knatësi shumë e vogël, atje është knatësia e madhe. Nëse ju nuk dilni për të luftu në rrugët Zotit, ka me ju ndëshku Allahu Dhul Gjelal në dunja, me ndëshkime të mëdha, me poshtrime, me nënçmime, me ofendime, me talje, me përbuzje, dhe ka me ju zëvendësu me një popull tjetër, që s'janë si ju, dhe dijeni se ju nuk mund t'i bëni dëmë Allahut asgjë. Allahu është ai që çdo gjë ka mundësi ta bën. Këto janë ajete kuranore, o vëllazër, që na kallëzojnë se nëse na nuk i kthehemi fesë, nëse na nuk jetojmë me fe, nëse na nuk kemi krenari me këtë islam, nëse na nuk e shërbejmë këtë fe, nëse na nuk i zbatojmë urdhat e Zotit, edhe për sakrificën më të madhe, Allahu nuk e ndryshon gjendjen tonë. Allahu nuk na jep neve fitoren, nuk na gëzon neve me triumf. Shifni çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ju shekul umemu an tadaa alaikum kama tadaa al-akalatu ila qisatiha. Shumë shpejt kanë ju sulmu popujt juve. Ashtu sikur se njerëzit e uritur e sulmojnë pjatën plot ushqim. E than sahabët, "Wa min qillati nahnu ya rasulullah, a do të jemi pak a ditë edhe do të sulmohemi?" Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam bel antum yawma idhin kathir. Jo, ju atë do të jeni shumë, walakin guthan ka gutha isel, por do të keni nuk do të keni vlerë sa ka vlerë shkumë e projeve të ndryshme. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum al mahabata minkum. Allahu do të largon nga gjoksi armiqve tuaj frigën për jush, respektin ndaj jush, do e ndjer. Ata s'kan me në respektu, as s'kan me në nderu, as s'kan me ufriksu për neve. Ule e gdhifen në Allahu fi kulubi ku më lëvëhen, e në zemra tuja dhe i mush Allahu me vëhenin. Than, e qka është vëhenin, ja Rasulullah? Tha, dashuria e dynjas dhe urejtja e vdekjes. Allahu akbar. Hadith, madhështor, sabaj aksham, nëse e përmendim, nuk është tepër. Sepse na tregon qartë pse umeti islam ka ardhur në këtë nivel. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin tjetër, hadithe të sakta të njohura. Idha taba'atum bil 'ina. Kur të bëni tregti me lloj të tregtis ku ka kamat. Shifni sot muslimant, musliman namazli nuk e kanë dron, nuk kanë frikë për Zotin me shkum banka me marr kredit me kamat pastër. E jo me lloje të kontratave edhe shitblerjeve ku kamata fshihet në to. Idha të ba, ja të mbilina, kur të rektoni me lojt të rektije që kanë të kamat, wa, si dha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa akhadhtum adhnaba al-baqar, e të mereni me bishtat e lobëve, të mereni me blektori, wa radhitum bi zer, e tjeni të knaqur me bujqësi, wa të rektum ul gjihad e fi sabilillah, dhe të lini gjihadin rëgëzotit, që dhe dhët, sallat Allahu alaikum dhillan, La janzi'uhu ankum hatta terja'u ila dinikum Allahu ka me jarëshu juve një poshtrim të cilën nuk ka me largu për jush deri sa t'i kthen ju festuj. Për shqipëne, Kur'ani dhe Sunneti na tregon shumë qartë se të gjitha orvatjet tona, aktivitetet tona, angazhimet tona, levizjet tona, sakrificat tona për triumfuar kjo fe nuk kanë sukses nëse ne nuk i kthehemi Allahut dhe fejës së tij të jetojmë si musliman dhe të shërbejmë fejnë Allahu Dhul Gjelal, atëherë ka me në ardhë fitoria për Allahu Dhul Gjelal dhe triumfi për i ti. Atëherë që ka kërkohet për neve? Kërkohet ndryshimi jonë, botkuptimet e tona, pikpamjet e tona,
qasjet tona, qëndrimet tona. Allahu dhu gjelal, a nuk tha në surën Ra'd, ajeti 11, inna Allahe la ju gajru ma bi kaumin, hatta ju gajru ma bi enfusim. Allahu nuk e ndryshon gjenjen një popullit, deri sa ata nuk e ndryshon vetë vetën. Kuptoj e fejën seriosisht. Lejo feja dhe përton thelsit e tuja, të bëhet si njyra kur njyrose një gjë me te. Si bëgat Allah, ashtu tha Allahu në Kur'an, Ngjyrë e Zotit, wa man ahsanu min Allahi sibghatan liqawmin yuqinun. A ka kush ngjyros më mirë se Allahu për ata që janë mbindur? Andaj ndryshoje veten tënde, bot kuptimet e tua, qasjen tënde, sakrificën tënde, seriozitetin tënd. Atë ka me ta ndryshuar Allahu dhe gjithsesi gjendjen tënde. Tani kalojmë prej kësaj teorisë së përgjithshme, udhëzimit gjeneral, shkojmë në hapat konkrete të cilat duhet i bëj unë edhe ti për ndryshuar gjendja ime. Dhe gjendja umetit ti. Po, cilët janë udhëzimet, rekomandimet konkrete që duhet i bëj unë edhe ti për të kontribu në zgjidhjen e problemeve të umetit islam, shërimin e smundjeve dhe plagave që i ka, dhe rikthimin e krenarisë dhe lavdit të islamit. E para, ja thamë vetës, ta thamë edhe ty, gjithë muslimanëve, tub ila Allah, pendohu, sinqerisht Allahul Gjelal. Sinqerisht nga të gjitha mëkatet. Qohu, merr abdes, fali dy rekate namaz të pendimit dhe vendos vendim të paluhatshëm. Për të braktisë jetën e kaluar dhe për të filluar një jetë të re, i përqendruar në fenë Allahul Gjelal me gjithë kapacitetet që i ki dhe çdo herë që rrëshqet dhe gabon, ripërthrije pendimin tanë dhe ktheu te Allahu dhul xhelal dhe mos lejo asnjë gabim, asnjë mëkat me të largu prej pendimit dhe me të pengu nga pendimi. Pendimi le të jetë shoqërues i jot i vazhdueshëm gjithë jetën tënde. Jemi njerëz, kemi gabime, nuk kemi melaçe të pagabueshme. Por kjo nuk do të thonë që na t'ia lejojmë vetvetes që kur gabojmë të mos pendohemi. Është e para. E dyta, rregullo veten tënde dhe rrethin rreth teje. Thirrje ata në besim të shëndosh në Allahun dhu xhelal. Thirrje ata ta falin namazin. Thirrje ata të largohen pe harameve të mëdha. Merri për dorë ata drejt rrugës së Zotit. Nëse je i martuar, kujdesu për gruan tënde, për fëmijët e tu. Puno që ata të adhurojnë Allahun, ta duan Allahun, të kenë madhërim ndaj Zotit, ta duan namazin, ta falin atë. Ta duan Kur'anin, ta lexojnë atë, të jenë të vëmendshëm me vajzat për shamin, për mbulesën islame, të mësojnë, të jenë ndershëm, të moralshëm, ta kalojnë kohën në gjëra të dobishme për mendjen e tyre, për shpirtin e tyre, për zemrën e tyre, për trupin e tyre, për familjen e tyre, për shoqërinë që jetojnë ata. Puno me njerëz. Kemi na kuishi, kemi na farefis, kemi na koleg, kemi na shok. Të punojmë secili me secilin që ta duam Allahun dhe ta madhrojmë atë, dhe ti përkushtohemi urnave të tij dhe të largohemi pendalesave të tija, kështu të gjithë na bëhemi më të mirë, më të dashur, meritor për ndihmën dhe për krahin Allahut xhelal. 3. Thirrje në Islam në mënyrë direkte apo indirekte gjithë ata që i njeh, po edhe ata që nuk i njeh. Bëu i atill që kurdo që të shohin ty, t'ua kujtosh Allahun. Edhe të marrin udhëzimin prej teje, edhe pa u fol aty me nga sjellja jote, nga buzëqeshja jote, nga edukata jote, nga kultura jote. Po, 4. Pse besimin e shëndosh Islam dhe fen sipas rregullave të Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe për hap dituri, ngritje vetdijen e njerëzve rreth problemeve, rreth adhurimeve, rreth veprimeve, rreth organizimeve. Dhe mundon me ndikue edhe me zgjeru rrethin e ndikimit tan, shfrytëzo çdo mundësi për ta zgjeru rrethin e ndikimit tan pozitiv në shoqëri. 5. Luftoje individualizmin. Dhe jep shembull të bashkëpunimit, bënu zemër gjan, bënu mendje hapur. Do thotë mos puno vetë, mos insisto vetë për ta ushqy egon tonë. E për të mendu se veç ti din, veç ti punon, veç ti mundesh. Jo, krejt na mundet të kryin punë dhe detyra nga kandion, ama kur ti mbledhin punë, atëherë bën ma lehtë edhe ma shumë. Andaj, bashkëpunon me të gjithë ata
që e kanë të njëjtën mbrengës si ti. Bashkëpuno me ata në punë, në lidhje me familjen, farefisin, kojshit, lagjen, në shkollë, për fëmijët, vazhdo kontribuo në mënyrë të bashkëpunimit. Allahu dhe gjerat, shka thotë Kur'an, wa ta'awanu ala albirri wa taqwa. Bashkëpunoni në bamirësi dhe devotshmëri. Çfarë do projekti që nis, kërkon ndihmën e X-it, e Y-it, edhe çdo kush që kërkon ndihmë prej teje, jepi atë, mos e shiko. A është bashkë me ty në organizatë apo nuk është? A është i afërt me ty apo i largë? Çdo kush që bën punë të mirë, të mbar, dhe ja shohin hejlin islami, muslimant, populli jon, vendi jon, ndihmoje për krahë, nëse smundesh konkretisht s'pa ku publikoje projektin e ti, bën dua për te, shkruaj mesazh për krahje, motivoje atë, gritja morale në ti e kështu me radhë. 6. Nëse zgjen, do thot, grup të madh punës, mjafton ti, 2 veta, 3 veta, 10 veta, bëni grupe punës edhe angazhoni me punë të përditshme pasrimin e lagjes. Do thot se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, largimi pengesën nga rruga është sadaka. Do thot, të gjitha punët, pasrimin e lagjes, ti ndihmosh në oborin, pasimin e oborit të dikujt për kushive që është plak, të ndihmosh njerëzit në problemet, të ofrosh kurse për fëmijët e mlagjës, çka ki kapacitet me ndihmu, bashkëpunoni, organizohoni dhe ofroni ndihmën tuaj prej të gjërat më të vogla deri te moja e islamit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, imani është 70 e kusur dek. Më ulët është largimi pengesës nga rruga, më e lartë është fjala la ilaha illallah. Normalisht kulmi i islamit është sakrifica e çdo gjëje për të fituar kënaqësinë e Allahut xhelal. Pra shihni vëllazni, do të në botën islame dikush mirret me gjëra të vogla, e dikush mirret me gjëra të mëdha. Nëse të gjithë na i kryejmë detyrat tona dhe punojmë sipas mundësive, kushteve dhe rrethonave që gjendemi, atëherë gjithë ummeti islam ka më shku përpara, ka më zhvillu dhe ka më arrit deri te triumfi i vendit, i grupit, po edhe triumfi i ummetit. Dikush sot në botën islame merret me këshilla, fjalime si e bëj unë. Dikush merret me aktivitete humanitare si e bën X-i dhe Y-i. Dikush ngrit vetdijen e shoqërisë, dikush merret me studenta, dikush me fukara, dikush me jetima, dikush me të pastrej, dikush me të smunt, dikush me xhamat, dikush me punëtor, secili e jep kontributin e vet. E dikush valla, dikush më bën punën edhe më të mëdha. Për e mbron fen me jetën e tij, po e mbron vatanin me jetën e tij, po e mbron do thot gjitha çka i ka edhe e kryen obligimin më të madh xhihadin rrugë Zotit dhe Xhelal. Andaj Allah se nëse gjithë na i kryjmë obligimet tona, edhe askush prej nesh nuk pranon me kon publik, po secili si bleta punëtore, si ato milingonat e organizuara që janë mes vete, këtë na të punojmë, të japim kontribut, angazhim, të punojmë për mirëqenien e përgjithshme, duke e eliminuar egoizmin, duke qenë altruist, humanist, solidar, bashkëpunëtor. Pasha Allahun e madh, shumë shpejt ka më ndryshu. Jeta jeme, jeta familjes teme, jeta lagjes teme, jeta qytetit tem, jeta vendit tem, jeta e popullit tem, jeta e umetit tem. Ajo që neve sot na pengon shumë në ndryshimin e gjendjes tonë është se shumica prej neve para pëlqen me qenë tifos publik. Edhe fatkesisht edhe duan që është gjëja më e lehtë kanë herë pritojnë na më e vonë. Edhe secili prej neve nëse ja obligon vetvete çdo ditë në mëngjes me bë dua për umetin islam, e bën një ditë, e bën një javë, e bën një muaj, pastaj thot valla unë shumë bona e tanali pak të pushoj. Jo be valla, çdo ditë është pak, vazhdo pandal, bëj punë të mira, kështu Allahu neve ka më nërshu rahmetin e ti, edhe normalisht ka me në ardhë fitore dhe ndihme Allahu dhe gjelal. Andaj të dashtë, dhe këtu janë 6 këshila konkrete, praktike, që mund mi bo une, mund është mi bo ti, nuk janë të ronda. Ama ajo që është mendoj shumë është më rëndësi, e para, me pas qëllimet më loja njët, e dyta me qenë sinceritet, sinqert në këto veprime tona, e treta, me përhapër shpirtin e bashkëpunimit të ndërsjellët mes neve, e katërta, mi vazhdu punët e tonë panal, hiq, mosunal, e pesta, sa të tjenë punët e vogla, nëse me to, fitojmë kënaqësinë e Allahut dhe rahmetin e ti, Allahu i madhëshëm pas të këto pak punë, ka më dhonë bereqet dhe kanë më bo shkëndi e cila ka me e, shëndrit këtë vendin tonë,
me ndryshimet më dhaja, inshallah, u tala. Allah i madhëshëm na udhëzoft, Allah na fart e na përmisoft, lusë Allah në madhëshëm që të na bënë besimtar të bekuar, me bekimet e tia të bereqetëshëm, në atë që e themi të bereqetëshëm, në atë që e mendojmë të bereqetëshëm, në atë që e planifikojmë të bereqetëshëm, në atë që organizojmë të bereqetëshëm, në atë që realizojmë të bereqetëshëm në modelin që e ofrojmë. O Allah na falë për mangësitë tona, ne përmiso zemrat tona, mendjet tona, gjuhët tona, jetët tona, veprat tona. O Allah na falë për gabimet tona, na mëshiro dhe na beko. Do të shpëlevë të selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.